Shkolla Nën Vjeçare Koto Hoxhi shpallet fituesi e konkursit kombëtar Gjua Jon Sa e Mirë në përballjen rajonale mes shkollave Adem Sheme Sarand me Leq Gosnishti përmet dhe asaj të Finiqit, skuadra e vajzave Gjirokastrite arriti të marrë 76 pikë në total, duke fituar kështu të drejtën për të vijuar më tej konkurimin. Këtë vlerësim nxënësit e shkollës Koto Hoxhi e morën jo vetëm për përgjigjet e sakta të pyetjeve në fushën e gjuhës, por edhe nga prezantimi i projektit interesant, i cili lidhet me krijimin e një biblioteke në ambientet e shkollës, vetëm me botime të autorëve shqiptar. Athalia, Amelia, Esther, Ameda, Juarda dhe Melina janë vajzat që me punën e kryer së bashku me mësuesen e gjuhës shqipe, Refie Stroka, e bërën jo vetëm Gjirokastrën krenare, por edhe rajonin jugor. Konkursi ishte përveç se informues, patjetër, dhe shumë argëtues. Ne të gjitha u kënaqëm dhe bashkëbiseduam edhe me grupet e tjera përveç se brenda grupit. Kishte pyetje të cilat ne kishim hasur më para në lëndën e gjuhës shqipe me mësuesen, pra nuk ishte ndonjë informacion të pa zhvilluar më parë. Kishte shumë emocione të forta. Në fillim, gjatë zhvillimit të konkursit, në fund të konkursit ishim shumë në ankth, sepse donim gjithmonë që të përfaqësonin shkollën tonë dhe rajonin në mënyrën më të mirë dhe mënyrën më të denjë. Por, pavarësisht dhe gabimeve të vogla, pa tjetër jo vetëm nga emocionet, po dhe nga nxitimi ndoshta, mendoj se ja dolëm që të jemi shkolla më e mirë në rajon, me që se fituam kundrejt shkollave të tjera. Ne kishim përgatitur një projekt për të prezantuar në këtë konkurs. Gjatë prezantimit të projektit, ne patëm një çalim të vogël me limitin e kohës dhe patëm një humbje pikësh, por kjo nuk është se na ndikoi shumë, sepse ne përsëri dolëm shkolla fituese dhe morëm pikët më shumë se sa çdo shkollë tjetër që ishte në atë konkurs. Në pjesë të këtij konkursit, i cili u zhvilluar nga Ministria e Arsimit, ishte konkursi ishte Gjua Jon Sa e Mirë. Kemi punuar fort për të arritur atje ku shkuam dhe këto janë vajzat të shkëlqyera, të cilat unë uroj suksese në vazhdimsi dhe të punojnë fort, sepse nëse punon fort, ja del gjithmonë. Jon të veçantë, konkursi Gjua Jon Sa e Mirë po jep edhe RTS Shkoll, një kanali dedikuar arsimit, i cili transmeton të gjitha episodet e këtij konkursi.